Zotë të shala në qanë. Më falë, të lutëm se më doli. Si e mirë? Mirë falë ndërë. Në shqetsuar më dukesh. Jonida? Kush moj? Jonida Sheu? Jo. Kush është Jonida Sheu? Jonida është gazetare e ABC News. Ka fëmijë kjo? Po ka një vajzë. Ja, ja. Tash më s'ka për të ditë. Ja, ja, ja. Po asaj në gjanë. Jo, më duke shumë shqetsuar. Ke shtruar. Shtruar? Jo, jo, lartë qoftë. Djali ka vrarë gjurin edhe ka ardhur ta mjekoj. Po ju? Unë kam ardhur t'i bëj vaksinën në vajzë, se kam 2 muaj shë. Sa pas ke hyrë në biznes. Më falë, më doli. E pat shme jetë. Kam 3 fëmijë edhe kam kaluar shumë vaksina në bikuricë. Ah, ke kaluar shumë vaksina në bikuricë. Po mirë, më trego pak, kanë pas temperaturë fëmijët? Normale, normale. Si normale? Nuk e vendosë një qik njëse shte, një qik patate. Që e disa kanë vuaj të ratat të shkretet normale, thësë. E dashur, sa për të thash 3, do më të një dia i qmirë, dhe një seshtën, dhe pataten. Po temperaturën nuk e matu shdo 30 minuta kur nuk e bërë vaksinën. E diti që temperaturë ashtë e keqe, të lëme pasoja, jo. E dashur, 3, 3. Okej, 3. Je ke blerë vetë vaksinën, apo e ke bërë në shtetë? Si ke bërë ti? Unë e kam blerë vetë, vetë, po pa tjetë. Ashtu edhe unë. Pa tjetë. E knaqër? Bravo. Falim dhe. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Me shtes, apo me gji? Si ke ushqyer? Po pak gji, pak shtes, varet. Si pak shtes? Që me këto shtesa varet? Që shme kjo ishë që u ushqyer një fëmijët me shtesa? Ku kam i si gjiri, si që më shi gjiri, të është i laqë, më i laqë. I laqë. Unë vetëm me gji, vetëm me gji. Po ku e diti? Ku e diti që në basë 6 muaj është do keshë gji? Në sajnati kam njerëzit me këto budalishe që thonë? Janë shumë negativ. Shumë këshin thonë edhe për paraset lindja. Kur të bësh mama vetë, do t'a kuptosh. Ja u bëra mama vetë, u bëra. Ku ka knajsi më të madhe se këta? Po këta janë ëngjëj, më ëngjëj. ëngjëj. Ashtu është, vërtet. Sa orë të fle ëngjëllit? 16 orë. Kur të të rizë gjuar 16 orë, të lutë e më kujto. Po, nuk i besojnë këto budaliqe. Po, nuk i besojnë këto budaliqe. Këshumë këshinë thënë edhe për paraset e lindja. Lindja! Gogol! Do vuash, kushe disa orë do rishme vimbje. Linda si zonjë, për 5 minuta, tak, fak. Se unë kam lindur vetë. Bravo. Ti si ke lindur? Këtë të fundit nuk arrita do të talind vetë, se ishte podalik. Ishte podalik. Dhe qa, justifikim është ky? Këtë ishe munduar, moj. Gjithë kjo grua. Gjithë kjo grua ishte podalik. Ti ishe munduar, moj. Ti ishe munduar. Ti ishe munduar. Të kërkoj... Zonj, zonj. Të kërkoj shumë ndjes. Nëse bëj një të katërt, do mundohem shumë. Zonj. U knaqe, Jonida... Shumë mirë do bësh. Of, shumë mirë do bësh. Pre doktor. Miru pafshim, po një sekond. Një sekond, ku ikën mi? Miru pafshim, thot, ti këshim shkëmbyrë ato numra telefoni. Do të duhet në një ditë të flasësh me mua, do kesh në një halë, në një këshilë, në një situatë me të mijët. Po, falim dhejtë shumë. Qëfar profesioni keni ju lutëm? Ekonomiste. Kur të më duhet ndo njerë të më bëjnë logarinë e shtëpis, do ju thrasë pa tjetër. Fëmijët ja dalë zotë vetë edhe pediatri. E thash se plasa. Erdi radha për vaksinën e fëmijës tim? Po, më shoqëro. Të lutem, një sekond. E ke pyetur doktorin që duhet ta vizitoj, e di ai për para se ti bëj vaksinën? Di ai. Si e di? E di, moj? Po, moj, po. E di apo t'ja them unë, moj? Po, i di, moj, i di.